Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona. Sot kam përgatitur për ju një menu Ramazani të thjesht dhe të shijshme. Nga gjella kryesore e deri tek ëmbëlsira do t'ua shpjegoj të gjitha me radhë. Kemi në menu një supë që ndoshta s'ju ka shkuar mendja që ta bëni ndonjëherë, por është shumë e shijshme, më besoni. Kur ta servirni të dashur miq, mos ua tregoni se çfarë supë është, thjesht pyetini nëse do të mund ta gjejnë se çfarë supë keni përgatitur. Gjithashtu në menu përfshihet dhe një ëmbëlsirë me kadaif dhe krem, dhe është shumë e shijshme. Le të fillojmë nga puna. Supa e domateve të dashur miq ka dy variante. Varianti me domate të pjekura në furrë dhe varianti me domate kavanozi. Nëse perimet gatuhen supë të pjekura në furrë, do të jenë akoma dhe më të shijshme. Pra, punën e fillojmë duke i futur perimet në furrë. Çdo të bëjmë, unë preferoj që domatet i qëroj nga lëkura. Mund edhe t'i fusni, t'i ndani në gjysëm dhe t'i fusni direkt në furrë, por do të mundoheni që të hiqni atë lëkurën pasi ato janë pjekur, kështu që më mirë i heqim që në fillim. Unë kam përdorur 7 domate dhe i kam darë në gjysma. Do të përdorim gjithashtu dhe një specë të kuq. Ata specat e tjerë që shihni në video i kam për një meze tjetër që do t'ua tregoj në një video të radhës. Presim në radhë një kokër qep dhe qërojmë 2-3 thelpin hudhër. Unë me që hudhrat i kisha shumë të vogla kam përdorur një kokë të tërën. I vendosim përsipër domateve, i spërkasim me vaj ulliri dhe me erza, krip dhe rigon. I fusim në furrë me 230 gradë dhe i dallojmë që u bën nga speci. Kur pjesa e jashtme e specit është pjekur mjaftueshëm, tregon që janë bërë. Gjatë kohës që perimet janë në furrë, ju mund të përgatisni dhe kremin e ëmbëlsirës. Megjithatë, unë nuk po e ndaj si proces ëmbëlsirën, po ua tregoj më vete. Tani në një tenxhere që kemi shkrir pak gjalp, do të kaurdisim një lugë gjysëm miell. Nuk do të ndërrojë ngjyrë, nëse mielli ndërron ngjyrë, humbet vetin e trashjes së supës. Pra, pasi e kemi rrethulluar një dy herë, i shtojmë edhe salcën. Dhe i kaurdisim të dyja bashk deri sa t'i dali era. Shtojmë pak ujë si fillim dhe i trazojmë mirë që të hapet mielli në të. Pastaj e mbushim tenxherën me ujë pothuajse deri në gjysëm. Uji nuk ja kam hedhur të nxehtë, është i vakët. Tani të dashur miq, pasi perimet i keni nxjerrë nga furra, specat është mirë t'i vendosni në një enë dhe t'i mbuloni me kapak. Ky proces bën që lëkurën e specit ta qërojmë më kollaj. Pra, specin që i kemi qëruar nga lëkura e shtojmë brenda në supë dhe shtojmë gjithashtu dhe perimet e tjera. Në këtë pikë të dashur miq, këto qepët që mund të jenë nxirr pak nga pjekja në furrë, mund edhe t'i hiqni. Edhe unë nja dy që më vrisni në syrin i hoqa. E lëm supën të marri njëherë një valë me perimet në të. Pasi ka zier për 2-3 minuta, e kalojmë në blender. E lëm për sëri nja 2-3 minuta të marrë valë dhe i shtojmë një gotë qumësht. Kur t'i shtoni gotën e qumshit, trazojeni pak që mos të na pritet. Dhe supa është gati të dashur miq. Kjo supë në restorante këtu në Turqi shërbehet me copra buke të thekura dhe djath kaçkavall. Pra, nëse dhe ju doni që të bëni një prezantim perfekt të kësaj supe, është mirë që t'i thekim një dy feta buke dhe t'ja hedhim përsipër në copra.
Kjo ishte supa të dashur miq, jam e sigur që kur ta provoni, nuk do e kuptoni që është supë domateje, po do thoni ç'është kjo supë kaq e mirë. Sidomos me domatet e verës, me ato domatet që janë të mëdhaja dhe plot lëng, del akoma dhe më e mirë. Tani le të fillojmë me përgatitjen e ëmbëlsirës. Do të përgatisim një krem pasticerie të dashur miq, por me aromë limoni. Kremin e pasticerisë unë kam përdorur dhe te torta mimoza, për këtë arsye nuk kam xhiruar video të re, por në atë video kemi përdorur vetëm 500 ml qumësht. Me gotat standarde, 200 ml do të përdorni 4 gota qumësht. Tek 3 të verdhat e vezëve do të shtojmë gotën e sheqerit, një gotë sheqer dhe pak qumësht. Do t'i trazojmë mirë e mirë dhe do të shtojmë dhe 3 lugë miell dhe 3 lugë nisështe në të. Këtë masë do t'a trazojmë mirë e mirë me tel, derisa mos të ketë asnjë kokriz në të. Pra është një masë si masa e pankekut. Këtu të dashur miq, masës i grim dhe lëkur limone. Kjo do t'i japi aromë kremit. Masën ja shtojmë pjesës tjetër të qumështit që e kemi në tenxhere. E trazojmë vazhdimisht derisa të trashet. Kur e shihni që masa është trashur mjaftueshëm, i ulim gradacionin dhe i shtojmë një lugë gjalp. Dhe ky është kremi të dashur miq. Në përgjithsi, për torta bëhet më i trash, por neve nuk na duhet i tillë. Neve sot do ta përgatisim pothuajse me 800 ml qumësht, pra me 4 gota qumësht. Kremin e lëmë më njanë dhe fillojmë të përgatisim kadaifin. Edhe kjo është shumë e thjeshtë, dashur miq. Si fillim, disa fruta të thata, çfarëdo lloj që të keni, i bluajmë në blender. Unë kam përdorur kikirik dhe lajthi, por mund të përdorni dhe arra ose çfarëdo lloj fruti të thatë që keni. Në një tigan shkrim 2 lugë gjalp, 2 lugë të mira gjalp dhe shtojmë duke thërmuar gjysmën e kësaj paketës së kadaifit të pjekur. E ka urdisim mirë e mirë si që ka urdisim ato makaronat e supës që ndërrojnë gjyrë. Edhe kadaifi duhet që të ndërroj pak në gjyrë. Kur masa ka ndërruar në gjyrë, i shtojmë 2 lugë sheqer, 2 lugë plot me sheqer. I shtojmë gjithashtu dhe frutat e thata, e trazojmë mirë e mirë dhe e kemi gati. Tani erdhëm në pikën që t'i bashkojmë të dyja bashk. Kjo ishte edhe ëmbëlsira të dashur miq, me këto për masa dalin 6 kupa dhe një tas i vogël supe. Tani do të përgatisim dhe një tarator, ose xhaxhëk si i thoni juve. Para se të fillojmë nga puna, po ju jap një ide se si ti konservoni barishtet e ndryshme në frigorifer. Unë të dashur miq, kur sa po më vinë në shtëpi, ju pres bishtat dhe i fus në kavanoza qelqi duke i mbyllur me kapak. Në këtë mënyrë për një javë rrojnë shumë mirë, pa u vyshkur fare dhe pa rënë në vëllim. Nuk i laj, kuptohet, sepse po t'i lash këto barishtet, ato do të bijen dhe duhet që t'i përdorim direkt, i mbyll me kapak dhe në këtë mënyrë janë të izoluara. I laj për para se t'i përdorë. Barishtet si kopra apo burdalaku janë shumë të rëndësishme për qarkullimin e gjakut, për këtë arsye unë i përdor sa të mundem në tarator. Dhe duke i përdorur në tarator, gjej dhe mënyrën se si ta bëj të mundur që fëmijët ta konsumojnë. Nuk po flas më tashti se ju lodha, shikoni pamjet. Nuk do t'i tregoj se si i bëj qoftet, pasi jam e sigur që shumica për jush kam përgatitur me mira herë dhe qoftet,
Por do t'ju them vetëm kaq që bukën unë përpara se ta bluaj në blender imët e thaj një herë në sobë. Pra e thaj pak që të grihet imët kollaj në robot. Dhe pastaj ja hedh masës së qofteve. Qoftet i bëj si zakonisht, mish i grirë, pudër, buka, një vezë, erza sipas dëshirës dhe i shtoj edhe pak salcë, një gjysmë lugë salcë, jep edhe ngjyrë por edhe shije. Me një filxhan vaj i vajosim patatet dhe i spërkasim me krip. I trazojmë mirë dhe i hedhim në tavën e furrës në të cilën do t'i pjekim. Tavën e kemi lyer dhe tavën po ashtu me vaj. Mbi patatet vendosim qoftet, unë kam vënë dhe perimet të ndryshme, por kjo është opcionale, si pas shijeve tuaja familjare, mund edhe mos t'i vini fare perimet, dhe në fund kam shtuar gati një gotë të gjysëm ujë. Ujin e shtojmë që patatet mos na thahen fare. Dhe nuk ja hedhem përsi për ngatruar, duke i shplar patatet nga kripa dhe vaj, por i hedhim në përqoshe me kujdes që ujt ju shkoj vetëm poshtë. E fusim në furrë dhe e pjekim siç pjekim zakonisht patatet në furrë me 200-230 gradë. Kjo ishte për të dashur miq, shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe nëse po, mos harroni të jepni një like dhe ta sugjeroni te miqtë tuaj. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kur mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshëm.